ngjarje tjetër paralele, në dukje jo shumë e rëndësishme, ktheu edhe njëherë fokusin te ajo që po ndodh në qytetin e Elbasanit. Një qytet i tronditur fort nga krimi në vitet e fundit, por edhe lufta e egër midis bandave rivale. Kumbetja e fundit e përgjakur e luftës midis dy personazheve të botës e krimit, të njohur si Talo Çela dhe Nureddin Dumani. Këtë herë do të ishte një automjet luksos BMW X5, i qelluar me breshëri plumbash dhe i braktisur në anë të rrugës. Por çfarë ndodhi ditën e djeshme në qytetin e Elbasanit? Dhe si raj shumë kërkuari Nureddin Dumani në pritën e armatosur dhe më pas në rrjetën e policisë. Në atentatin ku policia sekuestroi fillimisht 13 gëzhoja dhe nga ku rezultoi se makina e shpuar nga plumbat ishte vjedhur dhe pajisur me targa false më qershor 2021 në qytetin e Durrësit. Por ku orët në vijim do të fillonin të na jepnin një panoramë edhe më të qartë se kush ishin dy personazhet që tashmë po ndiqnin hap pas hapi njëri tjetrin me qëllim eliminimin. Ku dyshimet e para mbi autorët e mundshëm u ngritën, ndërsa brenda automjetit që u gjet te kryqëzimi i Urës së Zezë në rrugën Elbasan-Peqin, u zbulua një karikator Kalashnikovi, një bidon me benzinë, dorashka, kapuç dhe xhupa të rinj. Një rekuizit që e çoi grupin hetues në mendimin se kishin përpara skenën e përgatitjes së një atentati. Nga ku nuk ishte dyshime se automjeti ishte bërë gati për të kryer vrasjen e radhës dhe më pas djegjen e tij. Por kush u thonte brenda këtij automjeti? Kush e goditi me breshëri Kalashnikovi makinën luksoze? Dhe pse u rizgjuan sërish bandat rivale në Elbasan? Sipas të dhënave nga grupi hetues, do të ishte një përgjim për një grup trafikantësh në fier, i nisur nga prokuroria e Elbasanit, që do të zbulonte edhe drejtimin nga ku ishte larguar personi që drejtonte makinën e braktisur në atentatin e dështuar të mesditës së 29 marsit 2020. Ku në këto përgjime, të cilat po kryeshin ndërkohë, personat që po mbaheshin në vëzhgim, flisin me njëri tjetrin për një të plagosur që kishte nevojë për ndihmë mjekësore. Do të ishin këto biseda që do të drejtonin grupin Renea dhe forcat speciale drejt fierit. Në pak orë, policia zbuloi se shënjestër e atentatit ishte i shumëkërkuari Nureddin Dumani, që cilësohet një vrasës gjakftot. Policia e mbajti frymën në katin e katërt të një apartamenti në lagjen Apollonia në qytetin e Fierit, ku Nureddin Dumani qëndronte i plagosur me një plum në shpinë. Strehim që ishte mundësuar nga e dashura e tij nga Kosova, që kishte marrë një apartament me qira. Ku mendohet se Dumani fshihej prej shumë kohësh, që prej ditës kur një italian e kishte lënë apartamentin me qira, dhe aty ishte vendosur i shumëkërkuari. Banesë sekrete, të cilën ai e zgjodhi dhe mbrëmi në atentatin të dështuar ndaj tij. Si që pa edhe nga këto pamje, Renea e gjeti Dumanin gjysmë të zhveshur dhe me plagë të mjekuar. Çka mendohet se ai është ndihmuar nga bluzat e bardha. Ku të paktën, dy mjek dyshohet se i dhanë ndihmë të specializuar kundrejt pagesës. Por kë do të godiste Nureddin Dumani, dhe si e zbuloi kundërshtari i tij i përbetuar Talo Çela? Hetuesit kanë besimin se Nureddin Dumani ishte nisur për të ekzekutuar një lidhje të afërt të Talo Çelës. Por dyshimet janë se ndërsa Dumani po priste shënjestrën e tij ndaj automjetit me të cilin u thonte, u qellua me breshëri Kalashnikovi. Ndërsa dyshimet janë se ai u tradhtua nga brenda grupit. Ku besohet se Talo Çela, pasi u informua se armiku i tij kishte dalë në lëvizje, nxitoi të gjente dhe godiste. Ndërsa mbetet e paqartë nëse veproi vetëm apo nxori ushtarët. Konkluzione të cilat mbetet i sqaroi hetimi i mëtejshëm i ngjarjes. Ashtu sikundër se akt ekspertimi pritet të saksoj nëse ndaj Dumanit u qëllua nga një apo dy armë. Pasi ajo që dihet deri tani është se gëzhojat e qitura janë nga i njëjti kaliber, model 56 Kalashnikov. Vetë Nureddin Dumani, deri më tani, ka kyçur gojën për hetuesit. Nëse ai vendos të flasë, mund të hedhë dritë mbi krime të tmerrshme dhe detajet e përplasjeve mes bandave kriminale në Elbasan dhe Durrës. Por ndërkohë, mund të rrëfej edhe për implikimin e policisë me krimin, sepse forcat speciale kanë dështuar në 10 operacione për të arrestuar atë, sikurse edhe ish mikun e tij Talo Çela.